e tu malencodor, tu-i plec lule gizmedor, noapte goșa de bucruș hodă, tu te gheta lule vor, eia, eia, lule vor, se me tudo sur culor, eia, eia, lule vor, se me tudo sur culor, eia, eia, lule vor. Le të bëjmë një gëzuar për një vit të mbar, plot shëndet, plot lumturi në familjen tuaj të bukur, plot ngjyra, edhe ju uroj gjithë mirat. Faleminderit dhe ju gjithashtu. Na pritet gëzuar Boris. Gëzuar. Mirë se keni ardhur. Gëzuar Raina. Inshallah ky vit jetë më i mirë se ky që kaloi, se patëm shumë fatkeqësira, probleme, vështirësi. Kur ka njeriu shëndetin mirë, të gjitha kalohen. Gëzuar pra. Gëzuar. Gëzuar. Sukses edhe ju. Sukses. Tani më thoni pak, çfarë bëni ju ditët e para të vitit? Si e keni, si e mbyllët një vit edhe ato orët e para të një viti të ri që pret të japi shumë dhe të japim shumë nga vetja? Siç e shikon Raina ka traditë që nga nëna mamaja e saj, Nikoleta, që gjë e parë që bëhesh është dekoroshë shtëpia. Mhm. Pra Raina po të shikosh ka bërë dekorimin, kështu që po që Mondi ja ka zgjidhur përjetësisht dekorimin e shtëpisë me pikturat në mur. Po, sepse mësuam që është pjesë e pasionit e studimeve tuaja edhe i punës tuaj disa vjeçare. Jam vetëm një pjesë e vogël e pikturave të Edmondit, sepse pjesën tjetër ai e ka në galerinë vet, kështu që një ditë tjetër do të kemi mundësi gjatë vitit të zbulojmë edhe këtë pasion të madh edhe të bukur që ju keni. Ndërsa Raina pastaj është një koqire vese, e vumre edhe kur erdhë, na pa direkt nga këmbët. E ka të trashëguar dhe pjesë. E kemi meraka të punë shumë, sidomos tani nga pandemia, mendojmë që si tu ashtë do të largojmë në këtë farë mënyrë, po ajo po së largua vetë në duket. Nuk e largo kemi do të ne. U disinfektua me alkohol me edhe kur vjen puna prapë në zuri, por të pak të ne kaluam dhe tani, si thuash, ky vit i ri, do me thënë, u munduam që ta bëjmë një qikë më të gëzuar se vitet e tjera, se kemi edhe bebushin e vogël, Nikolin, motrën e Borisit, por në të njëjtën kohë me një pjesëtar shumë të dashur të familjes më pak, sepse mami nuk është më pranë nesh. Pavarësisht që ajo është gjithmonë shpirtërisht me ne, por fizikisht nuk është me ne. Mm-hmm. Por ja kemi Borisin që na gëzon shumë, fëmin, tjetër të voglën, bebushën e vogël, Ramona, plus edhe Mondi mundohet si e si që të na krijoj gëzim, na krijoj paqe në shtëpi pafundësisht dhe sidomos në kohën e pandemisë, sepse do mbeten kështu ato, të paharrueshme. Kur ne qëndronim në shtëpi dhe kemi një pjesë të vogël të oborit atje, e pikturoj me Borisin dhe mbolli gjithë ato pisha që tashti arritur dhe janë bërë shumë të bukra. I duken nga jashtë dhe ne rrim dhe dalim të ai kopshti i bukurisë, kopshti paqes e kemi vënë emrin, se na krijoi shumë paqe. Ajo pjesë e vogël, domethënë, e kopshtit ton. Ju e festuat bashkë me familjen e Ramonës apo jo? Po, ne jo, kemi një traditë të hershme që ato vinë ke ne. Festojmë, pastaj ne shkojmë ke ata, pra në gjumë popullore. Këto vizita të tradicionale. Gjumë popullore bëjmë këmbë. E dini jo atë shprehjen, ande nga neve kështu thonë. Bëjmë këmbë kur shkelim dhe shkojmë për vizitë pra, apo kush uni pari në shtëpi? Kush uni pari ditën si e janar. Dhe ne duke qenë të artit jemi çik supersticioz për këtë punë. Dhe edhe i kemi qef i trajtojmë kështu për shembull Ramona kur vjen është shumë e në karakter e gëzuar, është me një dashamirësi që e tregon optimizëm që ajo e tregon dhe në buzëqeshjen e saj, pra sjell pra nuk erdhi me ndonjë arje sa hapi derën, ë? Jo, ajo arjen e ka buzëqeshjen për ne. Kështu që në skenë shumë e dashur, shumë e mirë. Është e mbar dhe ka atë si thosh spirtin e mirë. Bukur fort. Është veçantia e saj. Bashkë me Boris dhe shoqëruar gjithmonë nga princi jon që
I ri pra në çdo shfaqje, në çdo provë me mamin e vet. Ka dhe princeshën Nicole, por ky është shoku jon më i ngushtë dhe sepse ajo është akoma shumë e vogël, Niki. Absolutisht. Nicole, ndërkohë keni vënë dhe emrin e mamas tuaj apo Nicoleta? Nicoleta, Nicole. Boris, gëzuar vitin e ri. Mirë. Si shkoi viti i ri? Mirë. Si u gëzove ti me këto festat, me dhuratat, me të organizimin e bukur që bën nëna dhe gjyshi këtu te shtëpia? Ke marrë shumë dhurata? Po. Më speciale ndua të më thuash. Kam marrë një top, me luajtur, edhe një makinë me telekomand që më ka bërë gjyshi. Gjyshi. Koshi. Koshi. Edhe një kosh. Edhe një kosh, pas ka marrë më shumë dhurata se sa vjet më duket mua, po jo. Edhe një xhaketë. Të mbajnë një xhaketë. Të mbajnë mirë gjyshi dhe gjyshja. Se më duket si gjyshi dhe gjyshja, nëna dhe gjyshi është sikur më vete si më përmbar, për ti thënë. Ti shkrove një kartolinë si vjet? Pa. Çfarë i kërkove? Besonte baba gjyshi, pra i ke dërshkruar atë kartolinën tradicionale baba gjyshi dhe ti plotsoi të gjitha dëshirat. Pa. Ka që i mbarë sa që jeti normal që do t'i plotsojmë. Me Borisin kemi pak punë më vonë, sepse do të na bëj një interpretim surprizë për gjithë shikuesit tanë, me një talent i jashtëzakonshëm, një zbulim i patjetër që e kanë në gen, por që raport TV, do të zbulojmë ne ekskluzivisht për 2022-shin se e shikoj me një koncert të tij shumë shpejt nga të zë të bukur. Po ne Niki patëm edhe një krishtlindje pak ndryshe si vjet, sepse Ramona na uroi me një koncert shumë të bukur që e bëm këtu në Rockner, e bëm prapë dhe një koncert tjetër në Korçë dhe një koncert të tretë që u bë shumë i bukur në rastin e krishtlindjeve dhe nuk ishte dhuratë më të bukur sa e muzikë mrekullueshme, ato këngët e krishtlindjeve dhe prandaj po them që si vjet ishte një mbyllje e magjishme e bukur dhe këtë këngë me muzikë. Për të mos ndalur pastaj dhe për të mos harruar koncertin madhështor 3 tenorët që ishte po edhe ai në fund të vitit. Pra e thara ai në shumë bukur, çdo zoti i krijon edhe si tha kur ka siç ishte rasti i pandemisë edhe çdo familje ka pasur prekje nga kjo, Zoti i kompenson edhe me gjërat e bukura. Mm-hmm. Edhe ne jemi drejt optimizmit, nuk jemi patëm 20 vjet koncertin e tre tenorëve, një gjë shumë e bukur. Njëkohësisht edhe Ramona këto kishte tre shfaqje. Tash i pritet mbas vitit të ri ka një surprizë shumë të madhe. Mm-hmm. Ka një koncert tjetër? Po, shkon në Carnegie Hall, që është një nga salat më të mëdha të New Yorkut. Mm-hmm. Ka një koncert që atje është e nis vitin Ramona kaq mbar dhe kaq bukur atje me kaq shumë. Atje është kur ka kënduar Metropolitan. Mm-hmm. Është një vlerë shumë e madhe dhe Nicole i vogël, shoqja e ngushtë e Borisit. Dhurata më e bukur. Dhe ajo ka filluar të këndoj. Ka filluar të këndoj me gjuhën e saj. I jep shumë, i bën shumë koncerte Borisi i saj dhe ajo shkrihet. Tash kemi ndarë se babi Toni tash ka Nicolin që e do shumë si Borisin, por babat kanë për gocat. Siç ka mund për Ramonën. Janë këto lidhje shpirtërore. Lidhjet, Ramona me Borisin janë. Po çikosh Ramona me Borisin ti çfarë bëhet? Kështu që Eltoni, babi Eltoni me Nicolin. Me Ramonën? Jo. Nuk i keni filluar akoma këto. Besoj se me gjyshin i ke këto marrëdhëniet artistike më të shpeshta, se Ramona është pak më ngarkuar si artiste dhe si nën, apo jo? Bashk i keni. Tani të flasim pak për anën më të mirë që ka dhe Raina, besoj se është një avis e shkëlqyer për tryezën festive. Po. Më thuaj pak Raina, si e organizove tryezën këtë vit? Unë i vë shumë rëndësi se këto kuptohen, domethënë me pjekjen e mishave me rrethmondi. Me rrethmondi. Po se më thatë që ishi shumë supersticiozë si familje. Po, ishi. Pra kishe detaje kështu të veçanta që dohet ta nisje vitin. Ashtu është, njëherë për krishtlindje duhet patjetër bëraj byreku me fatet. Duhet bërë një kulaç i vogël për të mirën e shtëpisë dhe për si thua për mbarvajtjen e shëndetit të vitit. Duhet domethën patjetër fasule, sepse fasulet nga që janë kështu të vogla tregojnë që do ketë shumë gjëra të mira familja dhe do ketë edhe para. Si thua në një farë mënyre. Neve ditën e parë të krishtlindjeve e festojmë pa
më thonë, pa mishra, mishrat i lëmë për natën e të nesër, më thonë, dhe për vitin e ri, kështu që jo speca të kuqe, të mbushura me çik gjalp, po të dedjathme, kungulleshka, më shumë, do të thonë, mundet edhe peshk. Edhe besoj këto kanë mbetur edhe në ditët në vim, ose gatuajmë një ditë për 4 radhë të tjera. Po, sa duash. Që të bëj kështu nga pak gjëra dhe të ndryshme. Dhe këto biles qeshin me mua, se thonë, o mami ti nuk u lodhe duke bërë nga këto, unë i kam shumë qeve dhe. Ato shjojnë më shumë dhe janë e mbushin të tryezën plot. Një vit nga kanë ardhur njëki në shtëpi, kushërinë e Rajnës nga mamaja, bulgar. Dhe ato para vitit të ri nga dërguan ca fotografi që sa shumë një miknaqur ke ju. Pa dikush ishte më e bukur, se ata kishin numëruar pjatat e Rajnës dhe ato ishin 24 meze. 24 meze. Po, Rajna i ka qef shumë të kombinimet, bën gjëra shumë speciale. Ty të pëlqejnë ngatimet e nënës? Po, shumë. Çfarë pëlqen më shumë nga nëna? Lëri këto ditët e festave, po në përgjithësi kështu, çfarë gatuan mirë ajo? Qeshun, pasticën. Pasticën e qan. Po. Ty e pëlqen shumë? Po. Shko tjetër çfarë pëlqen? Tjetër. Edhe tjetër se e shoh nënën që tjetër. Ka dhënë tjetër. Dhe ëmbëlsira. Mhm. Pulën. Shumia, edhe pulën. Edhe pulën. Me pilaf. Me pilaf. Edhe me frikase. Edhe me frikase, bravo, nëna. Çfarë këshillë ose çfarë ke premtuar ti nënës edhe gjyshit për këtë vit? Kam premtuar që ky vit të jetë sa më i mbar edhe me shëndet. O zë. Bravo. Bravo. Po ti si Boris vet, çfarë do përmirësosh një gjë tek mësimet ose tek diçka tjetër që ke qenë? Që do bëhem më i zgjuar. Më i zgjuar, dhe unë duroj të bëhesh shumë i zgjuar, shumë i suksesshëm, edhe pse jo një tenor i famshëm. Duke qenë se gjithë familja artistëve duke trashëguar edhe... Doke Strugjyshi. Po, baritonin e njohur, mjeshtri me cilë ne do të shkojmë të këndi ti, po, për të parë se sa me fanatizëm Rajna e ruan ato dhomës, në të cilë ndodhen të gjitha, le themi, dokumentat dhe kujtimet e ti personale si një artist i madh, më të madhin që njef historia dhe arti shqiptar, apo jo, dhe Bulgaria. Ndërkohë, për marrëdhënien tuaj nuk kemi folur ndonjëherë në programin ton. Pse jo, për të bërë një lloj përmbledhje dhe nostalgjie rreth njohjes tuaj, fillimeve tuaja, si jeni njohur me njëri tjetrin, si ka qenë kjo martesë. Ne kemi thënë Niki dhe shumë e thjeshtë, aq sa e thjeshtë, gjërat e thjeshta janë më të bukura. Gjërat që tregojnë kështu historira si të thuash pa fund ose ne kemi thjesht edhe shumë sa. E pas këtë shpejt kështu për ta treguar. un kam kënduar që fëmijë në festivalin e fëmijëve. Kam qenë pjesëmarrës në festivalin e tretë, pastaj por fati më çoi që un të bëjmë mësim vokali kanto me profesorin tim, po qyteshi po hyn atë rol, profesorin, se ne kemi qenë edhe komshi afër, do më dhënë, jemi të lagjes. Me fati imi ishte që të merja mësime nga profesori im, Ramiz Kovaci. Që ndërko do të bëheshe po, edhe viri juaj. Po, dhe unë, si djali keq që isha, bëja mësim, po i shikoja dhe gocën. Që i pëlqeu atë me gocën. Në thonjza. Dhe ishte fat, domethënë që unë mora atë karrierë ose thua, mora ato mësime që të kishë Ramiz Kovaçin, atë ishte një gjë shumë e vlerë. Dhe ai më mësoi bel canton. Pastaj fillova në teatrin e operës. Por gjatë kohë kisha filluar dhe bel canton tjetër me Rajnën. Tani më thuaj pak si ja the profesorit e kishin që... kuptuar. E kishin kuptuar. Pra, jo profesori, por mamaja e që unë atë e kam pas shoqen më të mirë, do më thënë arritëm në një atë që ajo nuk ishte djalë, por marrëdhëniet tona ishin të jashtëzakonshme. Pra, unë isha një njeri... E donte shumë mami, mama. Kisha shumë. Një marrëdhënie shumë të veçantë. Dhe shumë kështu... Kishe gjë baba im thoshte jabanxhie, në kuptimin e mirë, jabanxhie, pra ishte e huaj që kishte ardhur. Kishte edhe nëna ime dhe duke qenë e tillë ne e kemi si traditë familjare,
ne e shumë fishojmë atë kujdesin dhe respektin që ta ndjekë edhe shqiptarët e kanë gjithë të. E parë si bëjnë kur vinë tuaj. Absolutisht, kujdesin. Ne kemi shumë... Kujdesin është një nga... Djali shpis, jo si dhe Andri. Dhe ajo ishte shumë e mançur. Shumë. Edhe kuptoj që këta dy diçka... Kishin me njëri tjetrin. Edhe kështu që ne vazhdum, po... Po që edhe e pranuan pas një lloj problemi edhe... Nuk kishin, më njoftu kur kisha, pra ishte më e thjesht, prandaj e thjesht. Nuk kishte nevojë se në atë kohë pysnin. Në atë kohë pyesim kush është familja, kush është ky, kush është ai, por nuk kishte nevojë se edhe ne në lagje prindët e mi njifeshin. Si thua, vazhdoi ajo me mbështetjen e tyre, pëlqimin e tyre edhe kështu në këtë formë, si artist që ishte Ramizi, por edhe Nikoleta ishte një errall në trajtimin e kësaj gjëje, domethënë mëson terrenin gjithmonë në pozitivitet. Ndërkohë Raina, ti si e kujton atë pjesën e fillimit me Edmondin, nga cmimet e para, daljet e para tuaja. Sepse nga familje të shofë që s'keni patur probleme. Jo, fare, neve kemi shkuar shumë mirë që të dy, sepse kemi pasur një ndjenjë shumë të fortë, dhe kur kemi ndjenjë shumë të fortë, i kalon të gjitha situatat e vështira, sepse nuk ka qenë shumë e lehtë atëherë. Ne jemi një orë në kulmin e diktaturës, nuk ishte e lehtë, i kishte vështirësitë veta, por kur ekziston dashuria dhe dialogu dhe mirëkuptimi mes çiftit, çdo gjë kalohet me lehtësi. Kemi kaluar shumë pallaza kur i thon, por duke pasur këtë lidhje të jashtëzakonshme, edhe në familje, gjithçka është më kollajni, kalohet më kollaj. Domethënë, është me shumë kuptim që brezi i ri do ta njohë atë kohë dhe ta dalloj se çfarë jemi sot dhe çfarë ishim në atë kohë. Po edhe dashuria duhej matur, duhej diskutuar, ka shumë njerëz që janë prishur, domethënë, nga ajo situata që vështirë. Absolutisht. Ti ishe vajza e baritonit të famshëm. Po. Ramiz Kovaçi. Isha. Do të thotë të ishe vajza asaj periudhe të famshme për baritonin tonë. Është gjë shumë e mirë. Ishte një dhe vazhdon të jetë gjithashtu, sepse artisti nuk vdes kur, ndoshta vdes fizikisht, po jeta, domethënë vepra dhe si të thuash ajo jehona mbetet. Pra, unë jam me mendimin që ndoshta trupi zhduket, po shpirti mbetet gjithmonë, sepse është gjithmonë mes nesh, është gjithmonë i pranishëm në çdo moment. Ishte pak e vështirë në atë kohë, sepse unë isha pak vajzë me një karakter pak të fortë kështu, edhe më pëlqente, domethënë, të ndiqja ndonjë çik modën, edhe babi shkrim ka pas çik pasoja nga kjo puna ime kështu, sepse ekzistonin ato kontrollet punëtore ku të kapnin në rrugë, të prisnin fustanin ose të prisnin pantallonat. Nuk ishte brenda normave dhe. Po ndërkohë mundi ti pëlqente kjo gjë apo jo? Më pëlqen dhe shumë, më ka pyrë ty çdo gjë kjo Raina. Asnjëherë nuk më ka. Nuk e kam biles, kam qenë një nga mbështetësit më të mëdhenjë të saj. Nuk kam pasur kur këto, unë nuk i njoh fare këto që pengesa... Gjelozi? Gjelozi, jo. Përkraje dhe mbështetje... Përkraje, mbështetje e lirë për çdo gjë... Nuk e një kritik të vogël? Ose një... E vetë nga kritik kam pas që ishte e bukur. Jo që më hapte probleme, mu në kuptimin... Atëhere, po dhe unë nuk isha keq gjanëm, po... Po ti ishe shumë i mirë, shumë simpatik. Më thoshte, vjera më bëdhe më shumë qefin. Tričko po fsičko, më thoshte mu. Tričko po fsičko, në bulgarisht do të thotë... I gjithanshëm. Dhe... Jo, Raina kishte një edukat, është... Kjo është për të jo vlerësuar, po unë e kam theksuar gjithmonë, edhe ke Ramona... ka kaluar ajo, kishte një edukat përsosur nga, se Ramizi ishte artist. Ramizi ishte një njëri shumë i madh, me një zemër që nuk ka, a i kishte ato parametrat i një njëri u gjigant. Si nga zëri, si nga kultura, si nga mirësia, a i nuk din të mantë i natë, si që kemi ne. A i po të bëje lafe sot në esër vitet fliste vetë. Pra ishte ashtu si që ishte edhe në artë, që ishte ashtu ishte edhe në jetë. Por e përsosur edukata që jepte në thojnë za Bulgaria Nikolet.
Duke arja ishte... e zonjës Nikoleta në Shqipëri, po, në vitet po, dhe njohja me... Ka ardh bebe me... Rajna ka lindur në Sofia. Ka ardhur bebe dhe... është vetë edukata se ajo rrithte nga një familje që unë edhe Ramona e ka pas një surprizë në Sofia me këtë ngjarje. Kur ka shku për e parë që ka kënduar Traviatën. Ajo, më faleni, po... Wow, po e tregon me... Shumë mirë. Ajo kishte fatin dhe Ramizi, kur dhurata që ka pasur Ramizi nga vjeri vetë, si që kam unë, ishte një disk i madh i Belcantos italiane, me ndoqa familje që dhe gjonë të në të kohë. Babaj Nikoletës ishte ingjineri, ati e toshin glave në stroitel ingjineri, do të thotë ingjineri zbatus i ndërtimit të operës. Pra, ka ndërtuar gjyshi Rajnës, Strygjyshi Ramon ka ndërtuar operën e Sofjes. Në shpinë e tyre dëgjojnë muzikë klasike. Nëna ishte me, domthonë, gjyshur me shkollë të lartë. Tesh në atë kohë, me të tilla dhe ne kemi parë dhe shpinë se si e kanë. Dhe Ramona kur ka shkuar për herë të parë, ka shkuar nga një agjenci nga Italia për të ngru Violetën në Sofje dhe nuk ju tregoi. Vajti ato i flisin italisht se kishte ardhur nga Italia si agjenci dhe i fliste italisht. Ajo di bulgarisht në mënyrë perfekte. Dhe duke parë sallën kështu ju bushën syt me lot. Regjizori ishte drejtori i operës. Dhe i thot, a ka mundësi se e pan të vogël ashtu si ri? Ramona i thot, unë këtu shikoj dy, gjyshin dhe strygjyshin. Kush është, i thot ai? I thot, gjyshi është Ramiz Kovaçi, që ka mbaruar në Bullgari, po aty ka mbrojtur diplomën në operën e Sofjes. Kurse strygjyshi ka ndërtuar këtë operë. U bë nami. Hapën ato arshivat, i gjetën, i dhanë fotografi. Dhe për herë parë, drejtori i operës Sofjes dilte në publik, se s'dilte drejtori i operës atje për çfarë që thoshte kështu ashtu. Po pati një motiv për të dalë. Dhe tha që kjo Violet që po dëgjoni sot është me gjak bullgar, se tash do anonin çika ndej ato. Dhe publiku kur ka kënduar arin e ka mbarit 10 minuta duar trukitje. Pra, kjo e thash, gjithë kjo vinte në Shqipëri, u kultivua një mbështetje e madhe e Ramizit ka qenë Nikoleta, po kultivu ke Rajna, me një edukat për sosur të jo me vogëlsira. Ndërko, përveç se për kujdesjes, karakterit edhe gjithë formimit të personalitetit të Rajnës, nuk e more, le themi, profesionin ja, nuk e babajt. Duket ja. Sikur zoti Ramiz ka djal Edmondi. Po ashtu është ama. Ashtu bëra. Për sa i përket. Pra nuk e keni trashëguar. Ne vazhdoi thoshte për Ramona pastaj kur lindi Ramona i gëzuar shumë edhe kur qante edhe ose kështu thoshte se do bëhet soprano e madhe. Edhe ashtu. I realizua edhe dëshira. Jo, babi im, domethënë nuk ishte nga ato prindër që të impononte, që të bësh patjetër këngëtare dhe artiste. Unë bëra piano sa për kulturë, kuptohet, u rrita me kulturën muzikore në shtëpi pafundësisht, por unë kisha të dhëna për gjuhëtuaja. Edhe mbarova gjuhën angleze, pastaj shkova mbrojta dhe bullgarishtën, sepse mami na e mësoi në shtëpi, mirë po gjuha ishte si gjuha që flitet brenda familjes. Pra nuk ishte me zë të ulët se nuk lejohej, ishte shumë e vështirë të mësoje gjuhën e huaja në atë kohë dhe shkova bëra edhe një kurs të gjatë për gjuhën bullgare. Dhe e mbrojt atje me shumë sukses dhe jam përkthyse, domethënë kam përkthyer disa libra nga gjuha bullgare, mbarova dhe juridikun, bëra edhe një kurs shumë të rëndësishëm për një gazetari të veçantë. Dhe kështu, pafundësisht domethënë. Plotësove komplet, shumë shkolla gjithë jetën, duke mësuar gjithë jetën, duke lexuar gjithë jetën. Rajna nuk rresht. Gjuhëtuaja, studime mbi Barazin gjinore, është themeluese. Pra edhe ne edhe Ramona gjithë kur mblidhemi ne e kemi kështu. Si janë bisedat më të shpeshta të një familje kaq të bukur dhe kaq profesionistësh në të gjitha fushat? Ne lexojmë njëri tjetrit, Niki. Poezi të ndryshme, çfarë na pëlqen ndonjë gjë. Kemi shumë tema. Ku pikturoi Rajna riafër me dhe shkruan. Edhe unë gjatë kohë, po nuk ka të regoj, në fund fare, mbazë, ma shikoj i erë, jep mendimin. Është i vetëmi njëri që i besoj, se gjithë otë bëjnë qefin ose... është kritike më e parë, e shikon e para pikturën, apo jo? Pra e ndjenë atë që ka, kështu ka qenë edhe nëna vetë. Por, Rajna, të shi se duket ne nuk pare i përdorim to, që bëjmë qefin, se i kemi, por Rajna është... simboli i butësisë edhe i paqes në shtëpi. I sheshon të gjitha Rajna këtu. Edhe ke Goca, edhe ke Eltoni, edhe ke Borisi, edhe ke
Të shi Nikoli është i vogël, po dhe ke unë, do më thënë është, nuk e do kur atë... Debatin, apo... Letë ku kemi në e gjithë vogël si qka, çdo njeri, në shoqëri, ose jashtë, nuk e ka qef. Do shumë paqen edhe nuk e ka qef të përplasjen ose inatin që kemi në shqiptarë. Për çfarë kemi atë, po e kam inat, po pse? Kot. Që kjo nuk ekziston. Edhe bën shumë mirë, se kjo jep dhe paqe shpirtërore, pse jo e transmeton edhe tek të tjerët. Mirë, të flasim pak për pasionin e veçantë të pikturave të Edmondit. Po Mondi na frymëzon dhe ne, ha? Ne kemi njërë, po... Jo vetëm që pikturon vetë, po Mondi është burimi desh, na frymëzon për, dhe më thonë, ulem i flasim çfarë të bëjmë në të ardhme, dhe burimi është Mondi gjithmonë. I këtura. Dhe ne kryesisht publiku shqiptar e ka njohur zotin Edmond kryesisht te organizimi i 20 viteve kusur të tretenorëve, por pasionin për pikturën nuk e keni shpalosur ndonjëherë në publik. Jo, si kam marrë tre ekspozita. Përveç se tre ekspozitave që... Në të drejtën shumë vështirë kemi ne me folë për veten. Edhe sot, me Rajnën para se të vini ty, thamë, ne bëjmë, dhe nuk kemi qef shumë ti... Ekspozim, ose të themi që është moda tani, ëh? Unë për shumë kam 20 vjet, jo 20 vjet është tretenore, po janë shumë aktivitete. Shumë të ndryshme, dhe unë kam kënaqësi time, kam një arshiv që e kam plot. Pra, ajo ka qenë një nga... Edhe kur isha në një lloj pozicioni që ashtu, unë kënaqesha kur vinin, bënin aktivitet të mua. Jo, t'isha vetëm... Ju organizatori një aktiviteti, po, pra kur vinin dhe organizoshin... Po, ajo ka qenë e lidhur shpirtërisht, ka shumë zonë kam qenë vetë tenor. Ka shumë me mua i koncert, sa 20 vjetë nuk jam pak të ambash një koncert me të tjë nivel. Në nivel. Që dhe si vjetë u festuaj 20 vjetori. Por krasë, ajo unë kisha dhe pikturën. Edhe kur ishte ai momenti ndarjes nga do kaloja, unë thosha edhe ekspozita e parë që është bërë, e ka pasur titullin Muzika në pikturë. Pra, unë muzikën... Dhe sa shumë këto arti janë ndërthurur me njëra tjetrën. Dhe ka pas gati 100 punime në ekspozit, që u hap në hollin e Pallatit Kongreseve. Dhe shumë bukur e kishte e tha një mikesha jonë që tingujt janë ngjyrat, kurse muzika janë penelatat. Pra, të gjitha bashkojnë me njëra tjetrën, është një kolori... Dhe kryen ato grimzat e magjishme, të bukurat artistike, janë të lidhura, se po ta kapësh, piktura është më e vjetër se muzika. Si thonim ne, kur kemi studuar një histori arti, që edhe një gjurmë, ose një dorë, ose një diçka, quhet vepër. Piktura në përshpellë, atë njerëz të shpara. Kurse muzika lindi, por kur i lidh të dyja, është një gjë fenomenale. Kështu që unë kam pas të fat. Çfarë frymëzon kryesisht për të pikturuar? Me thënë drejtën, ne kemi edhe si gen familjar. Ne kam një motor të madhe e cila ka pikturuar shumë bukur. Dhe unë kur isha, pasionin e kam pas shumë, por duke e thash pak për para e kam vështirë, po në moshë të vogër, në shkollë, isha i vetëmi që sa i rapesh sezoni i shkollës, tuk e shkolla Vasil Shanduk afër, unë kam pasur atë fatin që këndoja para gjithë shkollës. Dhe e qunin si tush solisti i shkollës. U bë festivali, në festivalin e tretë të fëmijëve kam marrë pjesë, kur ka qenë afërsisht këto, Irma Libohova e këto, kam kënduar. Edhe në Shkodër, pastaj që përfaqësuam, morëm çmim. Dhe krahas saj, do të kisha mundin e piktura. Në atë kohë, në shtëpi, ne nuk kishim këto tendat që shikoni juve, tashi që vendosen nëpër shtëpia, nëpër vila. Dhe ke shtëpia ime këtu afër, kam pasur një shtëpi shumë të bukur, dhe merrnim dok, dhe unë dokun e pikturoja. Bëja gjëra dy dhe kush kalon të thosh mërkuj, ku i kanë marrë këto. Pra gjithmonë e kam pas atë bashkë me muzikën. Ka fjetur brenda te artisti, dhe po ta shikosh dhe... kur hedh ngjyrat, tenori. Unë i kam shumë të çelur, i kam shumë të gëzueshme. Po ti shikosh kanë ndërthurje të gjitha ngjyrave, po. Dhe kjo portrete ke shohim Rajnën, që e ke kapur në karakter Ramonën. Kam Ramizin, është një krevepra e Ramizit. Kam bërë Borisin e vogël, po e kanë shtëpi. Borisit i pëlqen të pikturoj? Po, po. Ne kemi bërë një emision, Niki ke juve, me librin e parë. Me vizatime dhe me përshkrimet e... Po, ka bërë një libër. Prallat e veta. Kam mësuar me gjyshin pikturën, edhe
Ja të më tregoj pak se çfarë dëshiron të bëhet Borisi me gjithë këto profesione që ka në familje, nga kush ka marrë më tepër edhe çfarë dëshiron ai vetë. Do të bëhet duket mua. Këngëtar. Këngëtar të bëhesh. Do të dëgjojmë pak Borisin në një interpretim pak më vonë me Gjyshin apo ja. Do të naqë. Ndërkohë, për çelin e ndonjë ekspozite ke ndonjë prioritet në këtë vit gjatë 2022? Kam shumë qef. Unë mbasi mbarova në muajin tetor, 20 vjetore të tetor, kam ca plane për këtë vit. Inshallah kjo zhduket kjo pandemi e cila na pengon në çdo aktivitet, se duhet mendosh. Gjithmonë kur kur organizon ose do bësh kam në plan që prapë të bëj një kombinim të tillë. Muzikë dhe pikturë. Brenda koncerti jashtë ekspozita. Mm-hmm. Unë pëlqen shumë kur hyn publiku që i cili do shohë një koncert të mirë fillt. Unë jo për gjë, po e kam kultivuar dhe e kam për krenari që edhe me edhe titullin që mora, e mora për sa i përket koncertit. Mm-hmm. Unë nuk vuaj për vete. Unë kënaq publikun, ka fansat e vet ky koncert dhe i shikoj në sy se si e ndjejnë atë koncert. Se çfarë ndjesie u jep pasi ai përfundon. Kështu që ai publik që vjen për të parë koncertin shikon dhe pikturat. Pra merë shumë interesante, diçka e mrekullueshme që shpresoj dhe uroj që të realizohet sa më shpejt gjatë vitit. Besoj se do ta kemi atë fat. Rajna, çfarë prioritete, çfarë objektiva i ke vënë vetes gjatë këtij viti? Këtu është shumë e vështirë ti vesh objektiva vetes. Se vjen momenti dhe të vizionohesh kollaj. Ja lë rastësisht. Do një peng i mbetur nga viti i shkuar. Jam duke përgatitur një libër. Pikërisht. Të cilin kam 4 vjet se jam pak natyrë që nuk më mbushet mendja kollaj, duhet ta shoh edhe ta rishoh një gjë që e bëj dhe besoj se do ta përfundoj dhe kam qejf që për 8 mars të dali, plus që un punoj gjithmonë me mendin. Jam pra, asistente. Jo, se kam edhi librin që ka bërë Rajna. Një çift bashor fantastik, po. E di titullin? E di. Të parin po. Po libri është Burra të pangopur me gra diktatorë. Me nga diktatorë. Po si shokut më po si më çfarë është kjo puni? Me natyrën e Rajnës nuk më merrte mendja mendja që të lexoj një titull libri të tillë. Tash po bën një ka një material shumë interesant, mi lexon gjithmonë inshallah. Duke mos u shkëputur nga artikujt që shkruaj për të përditshme. Po, të përditshme për dhunën që ka marrë për masa, për barazin gjinore, për fëmijët, për edukatën e fëmijëve, për të rinjt, domethënë edhe unë kështu ju përgëzoj juve që bëni këto emisione se janë kaq të pakta domethënë që më shumë po na mbyt politika. E vërtet, një gëzuar për gjitha projektet tuaja familjare, dhe shëndetin tuaj, gëzuar Boris dhe sukseset në muzikë. Gëzuar Nike dhe sukseset. Gëzuar Edmond dhe Rajna. Edhe ju si televizion, gëzuar. Gëzuar, sukseset për 22-shin. Edhe të keni gjëra sa më të bukura. Faleminderit, shpresojmë. Sa më sociale, ha? E thash fjallën Belkanto me Rajnën, se më shkonte shumë bukur kur ishin momente që vërtet dhe emocionuese që këtu bëjem mësim me një profesor të madh, është emocion dhe ai se nuk është shkollaj. Kur të mertëm për kap notat dhe në një kohë kishte emocion të madh që të shifsh atë që doje. Mhm. Pa të dyja kur dhe kjo ka qenë dhe një tjetë, rast kur unë shkova të këndoj në Pallatin e Kulturës si ishte atëre, një quheshe festival të rinj bëhej në Tiranë, edhe kam një qenë me ca shok, edhe quheshe 10 kitarat. Edhe unë këndoja kur duke kënduar. Ishte 72-shi atëherë që ne kujtuam se. Duke kënduar kur Rajna më thotë më kujdes, këndo mirë, thotë se është babi në juri. Ramizi ishte në juri dhe shikonte, thoshte unë i shkoj duke i ra, dia kitarës edhe kthem dilte djersa. Dhe për fat mirë ai më dha çmim edhe kishte thënë ai djalë ka zot mirë, nuk pastaj besoj se ka ndikuar edhe tek vendimi për të pranuar si dhëndrin talenti juaj edhe si dhëndrin edhe vajzën e ti absolutisht. Ishi shok të ngushtë me papi. Pastaj u bëm shumë shok, diskutonim edhe për gjëra shumë. Por unë jam shumë mirënjohës vetëm në një aspekt niki që pavarësisht nga ajo që nisa unë nuk e harroj gjithë jetën se këtu e kisha zënafillën. Pra karriera ime në art pavarësisht se unë, kur isha vetë, studioja për pikturë. Mm-hmm. Në artë filloj duke u lidhur me Ramizin. Pra, pa tjetër që është një mirënjohje e thellë, sepse të ka dhënë një vetëm profesionin, shumë por edhe vajzën e ti. Pa tjetër. Po dhe unë ja kam majtë mirë. Shumë. Duket.
nga lumturia dhe nga buzqeshja. Dhe e gjitha kjo karierë, domethënë ka të bëj pastaj gjërat lidhen shumë më ndryshe, patëm fatin që jetuam Ramizi iku shumë i ri, iku 60 ca vjeç. Pra ne kemi një 30 vjet më mbrapa ne kemi jetuar me maman e Renit, ne kam mbajtur unë. Dhe si thua çdo gjë e diskutonim, ishte një pra ke ne gjithmonë fliteshe për këtë temë në shpinë tonë, pra nuk më guxoje të shaja njëri, se thoshte ju nuk jeni më të mirë se ato. Ato shprehen në. Po, ne kishim kështu që më mirë me gjërat tona ose për artin ose për familjen tonë, për Borisin dhe kjo për mua ka qenë shumë pozitive. Letitim një sy bashk, dhomës me shumë kuriozitet edhe nostalgji të babai tuaj, Ramiz Kovaçi. Kemi krijuar aty një këngë që do mbetet i paharuar për neve. Me fatkeqësi them që nuk ka një muze si thua për këto njerëz të mëdhenj në këtë Shqipërinë e vogël, që duhet kishin, patjetër, duhet përmendeshin këta njerëz që kanë, si thua, Shqipëria është njohur sidomos për të mirë nga këta artistë të mëdhenj. Duke mos, domethënë duke i kaluar ato diktaturën edhe të tjerat, po nga këtë njerëz që janë një si thua pak njerëz, nuk i kujtojnë. Kështu që neve kemi ngritur atë muzeun ton familjar. Që rrim, se shohim, ndryshojmë fotografit, mundi rridhi dhe bëjmë fotografi të tjera se ka bërë shumë role dhe kjo na krijon si thua, i kemi gjithmonë pranë njerëzit. Le të shkojmë bashkë me Borisin, edhe të dëgjojmë pak një interpretim të djalit. Apo jo, do ju përshëndesi. Do na përshëndesi. Do ju përshëndesi emisionin tuaj dhe televizionin tuaj, do e përshëndesi Borisi me një interpretim surprizë, shoqëruar nga shoku vet Momo. Momo më thotë. Momo. Unë jam Momo. Momo ndërsa Raina Neno. I kara shkurt që i vogël. Mami Mona është bambi Toni. Toni, aty ju ke shkurtuar. Pra gjithë i bjerë shkurt. Edhe mos u çudit kur të i thotë Nikolinës Niki. Niki. Kjo është një dhomë shumë e shtrenjtë për mua. Ne kemi vendosur sendet personale të babit dhe fotografitë e tij nga të gjitha rolet, pothuajse nga të gjitha rolet, sepse ai ka pasur shumë role dhe njëkohësisht edhe fotografi nga rolet e Ramonës. Jam unë këtu prapë me Mondi vogël, por këtu janë sendet e tij personale ku janë çmimet e ndryshme që ka marr çmimin e dytë evropian kur në një festival botror që u organizua në Helsinki dhe aty mori një çmim shumë të madh, pastaj vazhdojnë çmimi i artisti popullit, artisti merituar, flet lavdërimi siç ka qenë koha atyre, ora e tij gjyslyket, një lull orë, domethënë të gjitha që jemi munduar që t'i vendosim këtu. Shkrimet të ndryshme të babit plus edhe një libër që unë ja dedikova me Ramonën, babit tim. Dhe pastaj duhet ju tregoj dhe këto fotografi, këtu është busti i përgatitur nga shoku i vet i ngusht i shkollës ti, Muntaz Drami, e bëri me shumë dashuri dhe pritet ta vendosim në një vend shumë të rëndësishëm në Kruj, pra në rrugës që mban Lagja Ramiz Kovaçi. Lagja Kovaçe. Është Lagja Kovaçe, është lagja shumë e madhe që është poshtë Kalas Krujës, aty do vendoset pranë edhe busti i babit tim. Tu janë fotografi të ndryshme, këtu është në një rol të rëndësishëm në operën Peshkatar të Perlave bashkë me artistën e madhe Nina Mula. Këtu është babai Mondit, një personazh shumë i rëndësishëm për ushtrinë atëhershme, një general i rrallë. Dhe pastaj këtu janë të gjitha fotografitë e babit tim nëpër role të ndryshme në Traviata, Bohema, Berberi Siviles, një diplomë që ka marrë Arturo Toscanini sepse bëri një shkollë në mbasi mbaroi konservatorin e Sofjes, bëri edhe në Santa Cecilia të Romës një kurs të gjatë shkollë, si të thuash, që mori dhe atë lustron italiane bashkë me artistin e madh Gaccio Chaco. Këto janë fotografitë e roleve, disa nga rolet që ka bërë babai im. Ne kemi filluar me këngën që ka marrë çmimin e parë në Radio Televizionin Shqiptar. Gjithmonë ka kënduar me Vaçe Zelën ose me Gaccio Chacon, pastaj kemi vazhduar me role të tjera në Bohema, në Traviata, në Rigoletto. Është një nga fotografit shumë të bukura që është kur babi mori nderi kombit mbas vdekjes, është dhe mami, është Deltoni, Mondi, unë, kur atëherë ishte president zoti Vamir Topi.
Pra kjo është një dhomë shumë e rëndësishme për familjen tonë, sepse këtu kemi pjesë të jetës tonë, copëza shumë të rëndësishme të shpirtit tonë, që si të thuash e krijon dhe si të thuash e mbledh atë familjen, e bën tamam një familje të vërtet, kur i thonë. Pra nuk i kemi fizikisht njerëzit tonë, për kemi gjithmonë shpirtërisht, dhe këtu kam libra shumë të bukur të gjyshit tim, që i ka qënë një nga intelektualet e Krujës, dhe unë i trashëgoj me shumë dashuri dhe ri shumë shpesh, gati për ditë në këtë dhomë dhe kam një qetësi dhe një paqe të jashtëzakonshme, më duket sikur i kam pranë gjithmonë këta njerëz e shpirtit. Guarda che luna, guarda che mare. E questa notte senza te dovrò restare. Ora non solo al cordare e potevo poterti dire guarda che luna, guarda che mare, ma guarda che luna, guarda che mare. E questa notte senza te dovrò restare. Ora non solo a ricordare e poterti dire guarda che luna, guarda che mare.